Por shteti shqiptar u investua që ta sabotonte tetim, të fshinte provat, të fshinte autorët. Do të thotë i bëri të gjitha mënyrat, si e si, që të mos zbulohej kjo ngjarje. Gjatë së ditës së djeshme i bëra një, si them, rikujtes për të parë, jo hapa kryesi atë regjistrimin e famshëm se ditë dyshohet që ose thuhet ose aludohet që jo është përgjim, jo është përgjim i ligjshëm, ose është i ligjshëm. Është një regjistrim. Një diktofon, në atë kohë ishin ende në përdorim këta, s'përdoren më në gazetarët. Unë e ruaj, kam 11 vjet akoma, kam qenë kam 20 vjet e parë si gazetar. Ta përdorin një lloj kasete që shumë e veçantë, dhe sot është problem me gjithë dhe këto kasetat që kanë këta, këta kanë ca kaseta nëse shikoni. Pra kjo është kaseta. Lloj kasetës. Kjo është lloj i kasetës. Kjo mban diku tek 60 minuta. 60-90 ka qenë muzika apo? 60-90. Kjo që kam unë në këtu është 60 minutë. Kjo ka regjistruar dhe me një aparat të tillë. Një person ka që ka patur akses në urdhrat në radio që kishin kanalin e veçantë të drejtuesve të lartë gardës. Pra, jo të gjithë aty ishin radio të policisë, kishin radio, kishin komunikimi që kishte struktura e gardës në përgjithësi dhe komunikimi kanali i veçantë në radio që përdorin drejtuesit kryesor të gardës, sepse ata identifikohen nëpërmjet kodeve. Tufani, Luani, kuptohet se kush janë. Pra, ata kuptohen. 77-a e 400-s, për shembull, ata që punojnë gardën kësinë e brendshme, kuptojnë se për kë po flasun. Se kërkohet blindi. Thot i kërkojnë komandantit gardës, i thonë 77 400 kërkon një mjet blinduar. Dhe ai fillim zoti e japi dhe pastaj vendos se e japi. Ose aty ka komunikim se në kanal një herë hyn drejtori i përgjithshëm i asaj kohe policisë, një herë hyn drejtori i policisë i Tiranës. Pastaj është ministri i brendshëm që i asaj kohe zoti Luizim Basha, sepse sot situata ka ndryshuar dhe të gjitha palët kanë mundësinë sot të tregojnë të vërtetën. Ka mundësi të tregojmë vërtetën. Por, nga jo që pash më mërë që ju ktheva edhe njëherë atë regjistrimit, për fatë keq... Tu e kemi edhe të zbardu, regjistrimit të gjithë pasesur. Nuk është për pare kemi dhe në zbardu bashkë. Një vitë më parë. Dhe për fatë keq, ky regjistrim nuk është marrë akoma nga prokuria. Prokuria ka marrë vetëm atë pjesën që ne kemi publikuar. Ka më shumë? Regjistrimi është patjetër që është më gjatë. Dhe nuk e kemi dorëzuar dhe ajo që kemi bërë gjatë vitit na ka dhënë të drejtë. Nëse do ta kishim dorëzuar originalin, thjesht do dekonspironim burimin. Asnjë gjë tjetër. Gjatë një viti nuk ka ndodhur asnjë gjë tjetër. Do të thotë se kjo edhe vitin e kaluar kisha jo se kam ndonjë dyshim të aftësitë e prokurorit që ka çështjen. Por një ngjarje kaq e rëndësishme nuk mund të hetohet nga një prokuror i vetëm, nga një prokurore e vetme që duhet të hetoj gjithë kupolën drejtuese të asaj kohe të shtetit shqiptar dhe të kësaj kohe të shtetit shqiptar. Sepse aty kanë qenë të përfshirë të gjitha palët. Dhe fakti që dhe sot e kësaj dite, kryeministrin detyrë asaj kohe, presidentin detyrë asaj kohe, pra, zoti Berisha, zoti Bamir Topi, prokurori i përgjithshëm asaj kohe Ina Rama, shefi i opozitës asaj kohe sot kryeministër Edi Rama, ministri i brendshëm asaj kohe sot kryetari i Partisë Demokratike Luizim Basha. Pra asnjë nga këta, mora asnjë nuk ka vajtur të thirrët qoftë edhe për si të mund, për një lloj ngushëllimi sadopak të familjarëve për protestuesve që dëmtuan atë protestë. Se ne kemi thënë të vrarët e plagosurit, po numri i të rrahurve dhe të arrestuarve mbas së saj ka qenë mbi 500 të arrestuar.